nuk do të ketë familje të cilat kanë zanë dhe student dhe që s'munden me i siguru mjetet për me studiu dhe për me shku në shkollë. Keni mjetet dhe të... Kemi siguruar mjetet të mjaftueshme për familje që kanë shufëmi, ku shuma e mjetive do të jetë deri në 230 euro. Nuk do të lejojmë familje të cilat kanë do një antartë familjes të izoluar që janë me pengesa, respektivisht me aftësitë kufizume. Atyre do t'i japmi veçanarisht personave në moshë dhe rini që janë pa prindër, do t'i japmi një përparësi që t'i sigurojmë mjetet materiale. Ato i kemi siguru, po i premtoj dhe kemi me realizu. Një çështje të cilën se ka thonë ende askush, partia ju premton. Kemi një numër të madh të pushtetarëve të cilët janë në prag të pensionit, mrenda një kohë të shkurtër do të shkojnë në pension. Urdhëroni, studioni, vazhdoni studimet, vendet e zbrazta i keni në Bujanovt. Aty ku janë spaku për një vit, 7 vende do të liron. Urdhëroni fakt. Një numër shumë i vogël i qytetarëve të komunës e Bujanovçit nuk kanë qenë të njoftuar me atë se çfarë duhet shfrytëzohen nga qendra për punë sociale. Shumë jetë e kemi nuk di me shfrytëzu që tani urnoni drejtoni në qendër, sepse prej 100 deri 150 mijë euro në muaj shpërndajnë, mesin e tyre të tjenë edhe qytetarë e kësaj jone. Jemi të fjallës të nderit, të respektiv dhe të besës, kemi me jetë për para, për zbashku me ju, duke rrethuar në 7 me 6 maj 2012. Jo vetëm për premtimet, o sigurisht, që do të mbanë fjale. Por nuk mundemi me shku edhe me anashkalu e mës me adhon një fjale rasti vendasit ton drejtorit televizionit Bujanovci se më tali pisinit. Unë jam për kësaj jone, ju njëm mirë, ju azi harët, jam me gjithit, e për të gjuat edhe kretajnë e partis, edhe kandidatën për këshëltarë, po edhe të këtoj dhe qitë për punë sociale, po ashtu edhe mjekon, jo vetë vendasin se për mes votës mund të banin ndryshin. Tri falë zgjeli e kimi bajtë, me 2010, 2006, 2008, po edhe tash kemi me dalë në zgjelje dhe për mes votës me kondryshime. Besoj se me votën tuaj, aty ku duhet me drejtuaj, edhe në propozimin që me 6 maj të dalin sa më të organizuar dhe të votoni numri 7 se numri 7 ju sjell fitore.
nosh dikujt me jallon votën me prosi. Por një ta dim se për pushtet lokal në komune janosit ka rënë 4 parti shqiptare. 3 parti për kryetarën kanë nga të nosi. I vetëmi kryetarë që drejton një subjekt politik e që ka të shtrirë tegat gjitha vetërin me tjerë është një vizja e progresit demokratik. Bandaj, keni kujtes dhe ta votoni numrin qartë. Nëse stonë në gjithë të dikush eventualisht, ose ne i propozim në diçka për e qytetarëve këtu të vendit mua. Edhe i herë, kisha më i lutur. Ne të votohet numri 7, arsyeja është shumë e madhe edhe tash ka qenë edhe më herët. Kur edhe mbrëmja edhe mëngjesi, e kemi bo gjumin rahat, e kemi ditë që Jonus Musion e kemi ngrytë konqullit. Kur edhe u deshtë të bëhet marveshja në konqullit. Me Gjovicin prej Beogradit, në krye e kishim zëti Jonus Musliun atër, për marveshë. Nuk e i falemderuar asaj lufte që u bërë. Sot i kemi e të punti këtu jo ma larkë se 200 metra, njerës tonë, po letë që ka këtu të veshën, si përdarë që në ndalin, që nuk i kemë pasën asë një herë. Ma te përse 2-3 policë kur në komunën e Bujanovësit nuk kanë qenë shqiptarë, gjithë kanë qenë në Sërbisë të ardhën prej atjetë. E sot duke i falenderu asaj marveshë, asaj lufte i kemi masë një qënë. Pra ndaj, gjithë këto premtime, gjithë këto që i bënë, sot kryetari, sigurisht nesër do të realizohen. Do të kërkojmë edhe ma te përse qka është punu këto. Pra ndaj edhe njerë...